Prijësit e komuniteteve fetare në Kosovë dhe në Shqipëri ripohojnë në sfondin shumë të përshtatshëm historik të bashkëjetesës dhe bashkëpunimit ndërfetar, si një vlerë të rëndësishme që e ka themelin e fortë në traditën miqësore e vëllazërore. Vështirësit në për të cilat kanë kaluar njerëzit në Ballkan përgjithsisht, por edhe në trevat ku jetojnë shqiptarët, kanë kushtëzuar bashkëpunimin e ngushtë ndërmjet komuniteteve fetare si një kusht për mbijetesën e tyre. Shqiptarët e kanë kuptuar siç është feja, sepse në burim secili religjion, secila fe ka paqen, ka tolerancën, ka mirëkuptimin, ka vlerësimin e njeriut, se në fund fundit dhe qëllimi i fesë është që ta lidhë njeriu me Zotin. Dhe duke qenë e tillë, ajo ju sugjeron, ju trajton dhe ju propagandon ndjekësve të vet pikrisht besimin në Zot dhe paqen me njerëzit. Për shembull në besimin tonë në Islam, atë ndryshimin mes besimeve apo të qenit të ndryshëm ne e shikojmë si një pasuri, sepse është vullneti i Zotit dhe nuk mundet që të dalësh kundër vullnetit të Tij. Për shembull në librin tonë në Kur'an thuhet: "O ju njerëz, ne ju krijuam juve prej një mashkulli dhe një femre dhe ju ndam në popuj e fise që të njiheni." Në një tjetër verset thotë: "E vërteta është nga Zoti jot, kush të dojë të besojë dhe kush të dojë të mohojë." Këto janë të vërteta të praktikuara dhe nga profeti Muhammed, paqja dhe bekimi i Zotit qoftë mbi të, po edhe nga të gjithë profetët e mëparshëm, të cilët i besojnë hebrejt apo i besojnë të krishterët. Dhe ai që e merr fen me bazat e veta, nga origjina e vet, me të gjithë atë thelbin e vet, është natyrshëm që të jetë tolerant, që të jetë bashkëtues, që të jetë bashkëpunues, që të jetë vlerësues. Shtoj kësaj pastaj që në Shqipëri vet rrethanat që nga krijimi i shtetit shqiptar, edhe më pas në sfidat e tjera që ka patur populli jon, konsolidimin e shtetit, apo edhe fatkeqësitë dhe vështirësitë më dha që kanë ardhur prej bolshevizmit apo prej komunizmit, i ka bërë krerët e komuniteteve fetare dhe besimtarët përkatës të besimeve që të jenë akoma më të lidhur me njëri tjetrin, më bashkëpunues me njëri tjetrin, pa duke patur dhe nevojën për mbështetjen e njëri tjetrit, qoftë në të mira, në ditë festash, bajramesh e Pashkës, apo edhe në ditë të vështira të burgjeve të komunizmit, kanë ditur të bashkëtojnë, kanë ditur të ndajnë me njëri tjetrin, kanë ditur të përkrajnë njëri tjetrin dhe rastet konkrete në këtë drejtim janë të shumta. Neve edhe më të vjetrit tanë na tregojnë shumë raste ku kanë përkrahur besimtarët e katolikë apo besimtarët ortodoks në ato sfidat e tyre, apo reciprocisht edhe ata kanë përkrahur besimtarët musliman, komunitetin musliman në sfidat tona. Bashkëjetesa ndër fetare shqiptare e ka një traditë mjaft të lashtë, dhe do të thoja edhe të ndritur, sepse vëllazëria gjithë shqiptare ka qenë dhe mbetet elementi i përbashkët gjithë shqiptare, për atë arsye edhe gjithë shqiptare, dhe nuk është cenuar dhe nuk është dëmtuar në përmasat e mëdha edhe me ndarjet fetare. Sepse, si që dihet, ne mase 15 shekuj kemi qenë gjithë të krishterë, kryesisht katolik, në ndikimin e rritin lindor apo përëndimor, dhe pastaj ardhja dhe sundimi turko-otoman 5 shekullor ka ndikuar në ndryshimin e asaj që është botëkuptimi apo përcaktimi fetar. Kështu që historia, kujtimi historik apo memoria e ma hershme e para islamizmi, si dhe vlazria gjithë shqiptare, por edhe nevoja për të qenë së bashku në të mira dhe në të vështira, për të arruajtur identitetin dhe personalitetin arbror apo iliro shqiptar, kanë qenë sigurisht faktorët që kanë ndikuar që kjo të ruhet, të kultivohet dhe edhe më tepër në rrethana në të cilat jetojmë duhet të begatohet me vlera dhe me virtyte edhe më të reja, edhe më aktuale. Unë këtë ngjarje apo këtë dukuri historike jam munduar ta shprehi në një formë shumë të thjeshtë, të kapshme dhe të kuptueshme për të gjithë, por edhe përmbledhëse apo sintetike, duke thënë
shqiptare, pra ne fatkeqësisht fetarisht jemi të ndarë. Pra kemi një lloj fatkeqësie. Po kjo fatkeqësi fillë shëndrohet në fatbarësi, fatbarësisht nuk jemi të përçarë, sepse s'kemi lejuar që as të tjerë, as ne njeri me tjetrin, të thillemi në mënyrë armiqësore, apo ta kërcnojmë dhe rrezikojmë njeri tjetrin. Pra, ndjenja dhe përkatësia kombëtare, gjithë shqiptare, ka qenë dhe është mbi ndjenjen, mbi ndarjen, apo mbi përkatësien fetare. Dhe kjo është historia jonë e lavdishme, do të thoja për shumë çka edhe unike në Mesdhe dhe në Evropë, dhe me këte jemi shquar dhe jemi dalluar njëri me tjetrin. Jo, rallë, ka pas raste që në të njëjtën shtëpi, një antar i familjes, një vlla, ka mbetur i krishter katolik, vllau tjetër e ka marrë përkatësien fetare islamike, por ata kanë vazhduar të jenë, të trajtohen si vëllezër dhe të bashkjetojnë dhe të ndihmojnë njëri tjetrin dhe të japin një dëshmi se feja e mirë fill, apo e vërtet, që do të thotë besimin e Zotin, e shton edhe më tepër besimin, vëllezërinë, dashurinë me njëri tjetrin. Me sa duket, njerëzit kanë kuptuar që ka qenë nevojshme që pavarësisht diferencave të ndryshme të besimeve, shpesher edhe brenda besimit mund të kemi diversitet në etni, në kombe. Për shembull, veçantia që ka komuniteti ortodoks është që përveç shqiptarëve që bëjnë pjesën më të madhe të ortodoksëve, gjithashtu kemi edhe një komunitet grek, kemi një komunitet slav që mund të jenë afër Maqedonisë edhe afër Malit të Zi. Gjithashtu kemi edhe një komunitet tjetër etnokulturor që janë vllënd. Duke pasur këtë diversitet kaq të madh, edhe brenda vetë komunitetit ortodoks ka qenë përherë nevojshme të theksohet uniteti dhe harmonia kuptohet midis besimtarëve, pavarësisht në të rast çfarë etnie janë ata. Dhe aq është më rëndësishme gjithashtu është edhe ku ndryshon besimin, do të thotë edhe me vëllezërit e tjerë që kemi musliman, bektashin, patjetër edhe me katolikët, për herë është kultivuar një ndjenjë respekti ndaj njëri tjetrit. Shqiptarët në periudha të ndryshme të historisë së tyre u desh të mësonin që një pjesë e të krishterëve në atë kohë të ishin katolik dhe ortodoks, dhe kështu që ndoshta fshatrat ndaheshin midis tyre në këtë diversitet. Më vonë u desh të mësoheshin dhe me faktin tjetër që një pjesë e mirë tashmë e shqiptarëve ishin musliman ose bektashin, pavarësisht ose sekteve të tjera. Megjithatë, atyre për herë ju është dashur të mësohen edhe të jetojnë me njëri tjetrin dhe të pranojnë një realitet që tashmë e kishin, por edhe vazhdojnë me diversitetin. Kështu që në një farë mënyre ishte një situatë që e gjeti popullsinë, kaloi nëpër një periudhë të vështirë dhe me sa duket ndjenja e bashkëpunimit dhe e parëve të fateve së bashku në një farë mënyre ka qenë shumë e fortë. Patjetër edhe ndjenja kombëtare, me sa duket e një lloj identiteti, pavarësisht se sa periudha të ndryshme ajo ka qenë dhe ndërgjegjësimi ndoshta kombëtar mund të ketë ardhur më vonë, por gjithsesi njerëzit kanë pasur një qëndrim miqësor ndaj të afërmit. Shqiptarët para se të ishin musliman kanë qenë katolik dhe ortodoks. Shohim edhe atëherë një harmoni të mirë mes shqiptarëve, që nuk kanë patur kundërshtime njëri me tjetrin, kanë patur një familje të përbashkët dhe njëra ka qenë katolike, tjetra ortodokse, dhe nuk kanë patur konfrontime të natyrës së besimit. Andaj me ardhjen e osmanlive në trojet shqiptare, në Ballkan, gjithashtu shohim disa vlera që edhe pushteti osman nuk ka bërë dallime të mëdha edhe në sundim, por njëkohësisht edhe në qeverisjen e atëhershme të shtetit të tyre. Sepse në qeverinë e tyre nuk ke patur vetëm një konfesioni në pozitat e tyre udhëhese, por i ke patur edhe muslimanët, edhe katolikët, edhe ortodoksët, ke patur guvernator të shteteve të ndryshme, si kur Pashkovasa në Liban, në Beirut, e shumë të tjerë të cilët kanë kontribuar në qeverisjen themi kushtimisht të asaj kohe, dhe nisur nga kjo e shohim që me të vërtetë
besimtarët shqiptarë, çfarë do besimi që i kanë takuar, kanë patur një tolerancë dhe një mirëkuptim të vazhdueshëm. Tani nëse shohim se shumica e popullit shqiptar është i konfesionit islam, prapë se prapë nuk kemi ndonjë ndryshim, ose ndonjë intolerancë, ose ndonjë kundërshtim të feve njëri me tjetrin. Andaj, çdo intolerancë dhe kundërshtim, çdo dhunë dhe ekstremizëm i cili ekziston tek njerëzit, ne me plot bindje themi se ajo nuk e ka burimin në fe apo në besimin e tyre. Shqiptarët kanë qenë gjithmonë tolerant me një tjetrin, dashamirës me një tjetrin, po ka dhe një mrekulli që është shqiptarë prapë, që ne martohemi me njëri tjetrin, midis komunitete fetare, atë se kanë të tjerët. Pra në qoftë se sot kërkohet tolerancët, midis komunitetit fetare këtu ka ekzistuar me kohë dhe vazhdon të ekzistojë. Kjo është merite udhëheqësve fetar në përgjithësi, por edhe popullit shqiptar i cili mirë kupton këtë tolerancë dhe këtë dashuri që kemi për njëri tjetrin. Po kjo bëhet në bazë të librave të shenjta që kemi ne. Kurani, Bibla, të gjithë këto libra të shenjta flasin gjithmonë për dashuri për njëri tjetrin. Besimi i vërtetë është personal. Po lideri është shumë kryesor në këto momente. Dhe vetë populli besimtar e ka mbështetur duke krijuar martesa midis komuniteteve. Pra, është shtuar edhe një hap më përpara. Ka tolerancë, ka transparencë, ka dashuri, ka mirësi, vinë në përgatitje e poplit për këtë situatë. Pra, duke shpjeguar librat e shenjta, duke pasur dhe frikë Zotit, njeriu nuk ka frikë, po s'pati frikë Zotit, s'ka asgjë frikë. Duke e marë për bazë traditën kaq pozitive të bashkëtesës ndërfetare, liderët fetar të Kosovës dhe të Shqipërisë nuk presin luhatje të marrëdhënieve ndërmjet komuniteteve të ndryshme fetare për shkak të përhapjes së ekstremizmit fetar në lindjen e mesme. Vazhdon akoma që ne vetë jemi në ta vazhdojmë atë sfidë për të sqaruar Islamin burimor sipas Kuranit, sipas traditës profetike, sipas asaj çfarë besimtarët dhe prisit tanë musliman neve na kanë sjell, edhe na kanë trashëguar atë Islam që Haxhi Bebi Dibra, që Hafiz Ali Korçi, që Hafiz Ibrahim Dalliu e shumë dietar, shumë të shquar të asaj kohe dhe për dekret viset shqiptare, por edhe më gjerë, është ai Islami më i pastër, më i afërt me burimet kryesore të Islamit, siç është tradita profetike, siç është Kurani, siç është dhe ajo konsulenca e përgjithshme e dietarëve musliman. Është një sfidë që vazhdon, por besoj që jemi në rrugë të mbarë. Për sa i përket qëndrimeve të tjera duke pretenduar përfaqësimin e fesë islame dhe qëndrimet disi më përjashtuese ndaj komuniteteve të tjera, disi pak, le ta themi, në thonjza pak më armiqësore, si thua, janë së pari të pa autorizuara dhe të, si thua, të kontrolluara ose të debatuara nga vetë neve. Pra, ne së pari si komunitet musliman i paraprim në momentin që ka një tendencë të tillë për të shkaktuar urrëti apo për të shkaktuar armiqësi apo për të përjashtuar dhe të sjelli përçarje dhe rrëmuja në këndvështrimin ndaj komuniteteve të tjera. Dhe në këtë drejtim, komuniteti musliman i Shqipërisë ka marrë shumë nisma, duke i trajnuar imamet tan, duke i trajnuar punonjësit tan për të qenë të kujdesshëm në trajtimin e çështjes së bashkëtesës fetare, dhe kemi një çështje që e zaurojmë vazhdimisht, që e debatojmë dhe e bisedojmë vazhdimisht, që në këtë madje duke dhënë shembuj shtesë të bashkëpunimit ndërmjet studentëve të reciprok, respektiv të shkollave të katolikë, ortodokse, muslimane nëpërmjet pedagogëve, apo edhe prizve fetarë që janë priftërinjtë dhe edhe hoxhallarët, për të dhënë shembuj të bashkëtesës edhe përtej simbolikës. Ne duhet të jemi sinqerë, sepse ndikimet e jashtme janë
shumë të fuqishme dhe janë shumë të rrezikshme. Sa më tepër kemi vetdije për historinë tonë shumë specifike. Sa më shumë të kemi vetdije për vllazërinë tonë gjithë shqiptare, pra vetdija kombëtare, sa më shumë të kemi vetdije fetare, se një fe e cila shtyn besimtarët që jo vetëm mos t'i pranojnë, jo vetëm mos t'i trajtojnë në mënyrë të barabara, por t'i urrejnë, mos dash Zoti të shkojnë deri te ajo edhe për t'i përjashtuar dhe vrarë, atëhere ne do t'i kemi këto mekanizmat e mbrojtjes, mekanizmi i mbrojtjes së identitetit ton kombëtar dhe fetar dhe mekanizmi i mbrojtjes së, si që thoshte tashmë Shën Gjon Pali i dytë, papa i madhë, miku i madhë edhe i poplit shqiptar në veçanti i Kosovës, është krimi të vritët njeriu. Është krimi i krimeve të vritët njeriu në emër të Zotit. Pra, dhe është Zotit që kur askun mos të ndodhin kjo, e sidomos në Trojën dhe në mesin e shqiptarve. Rrezik ka, por jo një teren të përshtatshëm, se këto rrethana ne i kemi përballuar edhe gjatë diktaturës serbe. Edhe atëherë ka qenë rreziku që serbet të na blejnë figurativisht apo të manipulojnë me ne. Por ne kemi pasur parimin as të fikur, as të korritur. Dhe me sistemin paralel shkollor dhe shëndetësor, kemi të shmuar se dim, duam dhe mund të jemi së bashku dhe vëllezër. Edhe këtë svit, unë nuk jam i mendimit që tashti rrethana apo varfria po e bajka shqiptarin që ti jetë servil. A e mund t'jetë nishka, për i kemë nishë nishka që tjera të cilat në bajnë që të jemi të qëndrushëm, që të jemi solidarë me njeri tjetrin, që mos të këshyrin se cili vetëm punën e vetë, apo të familjes e vetë, por mendjen, zemrën, ta kemi të hapur nda njeri tjetrin dhe të ndikojmë pozitivisht në njeri tjetrin. Nëse një vla apo një motër ka ra në një loj mjegullimi apo ndikimi negativ ndaj kësaj çështje, ne miqësisht dhe vllazërisht ta çortojmë dhe ta rekuperojmë. Pa tjetër që kur dëgjojmë deklarata të një karakteri ekstremist ose qëndrime shpesher që kanë këto tendenca, nuk ndimojnë. Shpesher mund t'i bëjnë njerëzit të friksohen, të shikojnë me dyshim, pavarësisht se nga cili vinë ato. Por do thosha, në Shqipëri përshtypja që kemi është që nuk është ndjerë një atmosferë e lënduar në kuptimin paktën e marrëdhënieve midis besimtarëve, po themi, ose në popull të ndihet një lloj tensioni. Në pjesën më të madhe, kam përshtypjen njerëzit dhe besimtarët në të rast i dënojnë këto qëndrime, i shikojnë si të huaja për traditën tonë dhe të huaja edhe në thelbin e besimit, do thoja. Kështu që, lapti Zotit, deri tani nuk mendoj që është një atmosferë e rënduar. Por, do të kemi kujdes, sepse këto janë tema që gjesa prekin diku edhe kryojnë një atmosferë jo të përshtatshme diku, ka mundësi që edhe ne mund të jemi të prekshëm, edhe patjetër që jemi të prekshëm. Kjo do të thotë që vazhdimisht do të jemi të kujdesshëm, duhet zërat që tek tuk mund të dëgjohen, duhet të izolohen dhe duhet të qortohen. Kjo është një përgjegjësi edhe jona si drejtues fetar në të drejtim. Nuk ka asnjë element që mund të jetë i frikshëm për Kosovën apo njerëz të cilët mund të bëjnë ndonjë lëvizje apo turm të njerëzve për të destabilizuar gjendjen. Edhe të sigurisë më mërmendja që ata që janë kompetent për sigurin mund të flasin më shumë, por edhe për besimin apo mësimet tona fetare ka patur tendenca dhe ato më mërmendja që do të jenë prapë të vazhdueshme nga rrymat të ndryshme që pretendojnë se janë udhëhecse apo rryma fetare, më mërmendja që në Kosovë nuk do të gjenë vend dhe nuk do të kenë mundësi sepse Kosova i ka gjitha mundësit tjera të kundër intervenimit ndaj atyre rrymave që faktikisht nuk bazohen në shëriatin islam, nuk bazohen në drejtsin islame dhe asë njëherë nuk janë të udheqër nga njerëzit
që kanë patur ndonjë bagazh të studiuesit apo të dietarit islam. Përkundrazi, edhe lëvizja e Isisit apo lëvizjeve tjera që ekzistojnë në lindjen e afërt, vetëm pak nëse ndalemi dhe i shohim se kush janë ata njerëz, na dalin njerëz ignorant dhe që nuk kanë lidhje me besimin as me fen, por ditë të caktuara dhe ma mirë themi ndoshta muaj, pak muaj të caktuar, janë bërë kinse fetar dhe janë bërë fatkesisht mish për top për ata të cilët punojnë. Kur hap Shqipëria në 90-ën, kur filloi demokracia, këtu hynë shumë shoqata arabe, po morën dhe shumë element të shqiptarë për t'i shkolluar. Dhe ata kanë ardhur me atë frymën e atij vendi ku kanë mësuar. Dhe kjo është pa pengesë. Mi po kjo u kuptua dhe tashi ka filluar që në Shqipëri janë hapur me drejtësi shkolla fetare edhe po edukohen me një brez si që ka besimin tradicional musliman shqiptar ose hanefike, ka Ballkani. Pra, jo besim tradicional agresiv, po paqëdashës. Edhe kjo është merit e komunitetit musliman shqiptar, po dhe Besadiun edhe të bashkive islame të Kosovës, Maqedonisë, Malit Zi, që ata luftojnë bashkarisht me neve, dhe ku bëjnë muajnë Ramazan, ne bëjmë emisionet për bashkëta, për dhja fru besimtar me njëri tjetërit, jo vetëm besimin tërë, po edhe besimin e tjera, për të treguar që jemi paqëdashës, po ka edhe rrymet të tila që, si që tha dhe juve, që egzistojnë, mundohon ata me ato, me përqare, me lek, duke i bashkëtruar njëzit, për të quar në atë luftën, si që është lufta Gjoja Shenë. Udhëheqësit fetar të Kosovës dhe të Shqipërisë e shohin të ardhmën e përbashkët të komuniteteve që përfaqësojnë tek forcimi i bashkëtesës, tek thellimi i bashkëpunimit dhe tek kultivimi i besimeve të njëmendta, të cilat porosisin që t'i duam të tjerët, sepse kuptimi i botës dhe jetës qëndron në diversitetin e njerëzve, të racave, bindjeve dhe besimeve. Unë mendoj që intoleranca së pari vjen nga mosdia fetare, sesa nga tepria në këtë drejtim. Edhe në përgjithësi, atët që ne kemi vënë re mes besimtarëve për shembull, janë jo ata praktikantë, por ata të tjerët të cilët ose janë fillestar, ose nuk janë të mirë informuar mbi burimet kryesore të Islamit, ose i kanë marrë ato në rrugë jo zyrtare, të pa licencuara, të themi nga njerëz jo që nuk kanë autoritet ta bëjnë një diçka të tillë, dhe janë ata që e nxisin apo që e shtyjnë një klim të tillë intolerance. Ndërsa për sa i përket besimtarëve, një besimtar që sa më shumë e njeh fenë e vet, aq më shumë e kupton që ka nevojë për një tolerancë, ka nevojë për një bashkëtesë, që ne të shkojmë krah për krah njëri tjetrit për të bashkëpunuar. Dhe unë mendoj që kjo do thellohet toleranca dhe do vi jo si toleranca. Aktualisht në zaten e kemi te kaluar atë, është harmoni, nuk është thjesht tolerancë, dhe mendoj që do të pasoj me bashkëpunim akoma më të madh, më konkret në të ardhmen. Natyrisht që kjo nuk është e thjesht, nuk është e lehtë, por ajo që unë vëre aktualisht tek prirja e komuniteteve fetare, linja zyrtare e tyre në përgjithësi është në këtë drejtim. Fatmirësisht është në këtë drejtim. Ne jemi të vendosur që ta konsolidojmë këtë. Natyrisht që ka sfida, natyrisht që nëse çështjen e lëmë të mirëqen, sikur ne kemi tolerancë dhe kjo ka mbaruar është e tillë, natyrisht që ajo mundet të përmbyset dhe mund të dalin probleme. Por vendosmëria jonë është që ajo të thellohet dhe jo të ngadalsohet apo të përçahet. Kjo e armë do jetë edhe më mirë, për arsye se ne përdumtojmë që të bëjmë punën tonë duke sqaruar njerëzit. Pra, duke ditur që e keqja e njerëzimit vjen nga dy të këqijat, ose më them nga tre të këqijat. E para është varfëria, edhe ignoranca që në drejtim të keqes. Duke luftuar të treja, edhe historia ka treguar që këto e kanë mund të kanë qenë elementi për konflikte, për lufta, për intriga, për thashëtheme, pra këto tre janë element që përdoren në politika, të cilët duen që të përçajnë dhe të sundojnë njerëzit. Ne jemi e kundër të kësaj, pra luftojmë që të sqarojmë
me shëmbull personal, duke treguar se kush jemi ne dhe çfarë bëjmë. Që edhe ata të vinë na mbështesin neve, që edhe ne të japim atë mirësi, dashuri që të kenë për njëri tjetrin. Profesori, që dalë nga dalë, njerëzit, nëse jo tjetër, do të rlodhën nga kjo gjendje dhe nga kjo situatë, dhe do të vinë në veti, dhe do të kuptojnë se me luftë, me gjakë dhe me urrejtje nuk zgjidhet asgjë, por vetëm me dialog, me bisedim, me komunikim dhe me kërkim të bashkimit në dallime për cënën folja më parë. Populli ynë, por edhe popu i tjerë dhe bota mbarë, formulë tjetër të bashkjetesës nuk ka për pos komunikimit, dialogut dhe bashkimit në dallime. Ne si besimtar, edhe si klerik, kemi porosi edhe hyjnore që të duam njerëzit, të respektojmë ata. Pavarësisht se kush janë bindjet e tyre, pavarësisht se çfarë ata mendojnë, por nga krahu tjetër çdo njeri ka dinjitetin e tij që ja ka dhënë vetë Zoti. Kështu që në këtë drejtim në radhë të parë njerëzit duhen respektuar. Vetë Ungjilli, shkrimi i shenjtë, na mëson që duhet ta duam të afërmin tonë. Kjo është një bazë edhe e besimit të krishterë. Madje Krishti në porosinë e tij thotë dojeni dhe armiqt tuaj. Që do të thotë në farë mënyrë për të krishterët nuk duhet të ketë as armiq. Ata duhen, të gjithë njerëzit duhen dashur. Sepse kjo është edhe lufta më e mirë nëse mund të quhet, lufta e dashurisë. Sepse njerëzit janë mësuar me gjuhën e urrëties. Ndërsa nëse do ndryshojmë gjuhën me gjuhën e dashurisë, ky do jetë një mesazh tjetër. Njerëzit do t'i prekin. Ndoshta jo më njëherë do t'i shikojmë frutet. U mund t'ju përmend një fakt që është interesant, meqense ju vini nga Kosova në periudhën e krizës në vitet 99 kur shumë kosovar u desh që të vinin si refugjat në Shqipëri. Kisha ortodokse këtu u angazhua si shumë të tjerë në strehimin, në kujdesjen e pjesës të mirë kosovarëve që erdhën. Ishin rreth 33.000 kosovarë, të cilët u sistemuan në çadrat, në ambientet që kisha ortodokse, në bashkëpunim edhe me kishat e tjera jashtë vendit tonë, kishat e tjera dhe jo ortodokse. Por kryepiskopi Anastas, për shkak të reputacionit të tij dhe pozicionit të tij në Këshillin Botror të Kishave, në Këshillin Evropian të Kishave, arriti të mblidhte rreth 11 milion dollar në atë kohë, për një periudhë kaq të shkurtër që ishte kriza e kosovarëve. Dhe ky është një kontribut shumë i mirë për treguar që konfliktet nuk kanë bazë fetare në sensin, në thelbin e tyre. Ato janë më tepër ambicie që mund të jenë politike, mund të jenë etnike, por për herë të motivuara në mënyrë të shtrëmbër. Ndërsa besimi duhet të qëndrojë larg këtyre, edhe është nevoja për herë të theksojmë dashurinë dhe të japim mesazhet e paqes. Mesazhe paqe që janë reale, që realisht mund të ndihmojnë në situata të caktuara, tensionuara, ose edhe atëherë kur kemi paqe, duhet ta vlerësojmë paqen. Në radhë parë unë uroj shqiptarëve të kthejnë sytë ndaj Zotit, i cili me madhështinë e vet, me bukurinë e vet, të gjithë ne ka dhënë që të jetojmë këtë kohë që po jetojmë. E parat kemi njerë duke njoftur vete, njohur dhe Perëndin si çdo profeti, dhe treta uroj që të kemi dashuri, paqe, mirësi midis njëri tjetrit.